Tani do shkojmë në Prishtinë, siç po e thoshim për takuar kolegen ton të Top Channel atje, Leonida Bajrami. Do të flasim për vrasjen e 30 vjeçares Liridona Demaj. Është një çështje e cila ka kapluar vëmendjen e publikut, një intrigë madhe, mister gjithashtu rreth kësaj vrasje, shumë aludime, shumë spekulime. Ne do të mundohemi bashkë me Leonidën që t'ju sjellim disa prej fakteve që janë mësuar deri tani. Leonida, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nëse mund të më bësh një paraqitje, pra kemi 4 të arrestuar deri tani për vrasjen e Liridona Demajt, e cila ka trunditur opinionin këtej dhe andej në të dy anët e midis Kosovës dhe Shqipërisë. Pra, cilat janë të rejat që dim të fundit nga pista e hetimeve mbi vrasjen e kësaj nëne të re 30 vjeçare? Atëherë, qysh po shihet tash, kemi një shtrirje të hetimeve nga ana e institucioneve të Kosovës, mësaksisht prokurorisë, e cila ka filluar tashmë të gjejë edhe ata personat e tjerë që janë të përfshirë në rast, duke marrë këtu parasysh edhe personin i cili u arrestua së fundmi, po ashtu nga një fshat i Gjakovës, për dhënien në posedim ose shitjen e armës për Naim Murselin dhe Granit Plavën, do thot Naim Murselin, burrin e Liridonës, dhe Granit Plavën, që dyshohet të jetë ekzekutori në këtë rast. Pra, policia dhe prokuroria janë duke vazhduar me hetimet e tyre për të parë se çka saktësisht ndodhi, sepse siç po shihet edhe nga hetimet dhe arrestimi i fundit, nuk bëhet fjalë për disa persona ose vetëm një porositës prej asaj që kemi parë deri më tani, por ka edhe një pismë më të gjerë për të eliminuar ose për të zbardhur në tërsi rastin. Thuhet që të dyshuarit edhe të arrestuarit për rastin e vrasjes së Liridonës janë shpërndarë në burgje të ndryshme, apo jo, dhe ka pasur dhe tentativa për dhunë mes të burgosurve, si qëndron e vërteta? Për dhunë ndaj tyre. Po, ndaj tyre, po. Po, atëherë, deri më tani ata kanë qenë duke u mbajtur në burgun e sigurisë së lartë në Dëz, megjithatë është njoftuar, nuk dihet nëse ende ka ndodhur transferi i tyre, megjithatë është konfirmuar nga institucionet përkatëse se do të shpërndahen, për faktin që në vazhdimësi kanë konfirmuar edhe institucionet e shërbimit korrektues, ka pasur tendenca për të përdorur fizikisht në këtë rast të njëjtët, më saktësisht Granit Plavën, e pastaj është përfolur dhe është dyshuar që ka pasur edhe një tentim vetvrasje nga ana e Granit Plavës, megjithatë një gjë e tillë është mohuar. Sepse është gjetur një litar apo jo? Po, është gjetur një litar në dhomën e tij, një litar i improvisuar në këtë rast, me që kur ndodhesh në paraburgim nuk ju lejohen të mbajnë në dhomat e tyre. Megjithatë është mohuar një gjë e tillë nga ana e shërbimit korrektues, duke thënë që ka qenë një improvizim, mirë po gjithçka tashmë është në rregull dhe nuk ka pasur, nuk ka shkuar deri te ai hap atje, po tentohet që në këtë pikë edhe të dyshuarve që janë në arrest të ju jepet ajo siguria që ju takon institucioneve të Kosovës për të shkuar pasaj deri në fund të drejtësia. Leonida, një tjetër emër shumë i lakuar në këtë çështje është edhe ai ish presidentit zotit Bexhet Pacolli. Janë bërë publike disa foto në fakte dhe flitet edhe për pagesa shumë të majme. Çfarë dyshohet deri tani për të? Okay, atëherë e përmendët edhe ju qysh në fillim ka shumë spekulime sa ju përket këtyre çështjeve. Ajo që dim edhe që e thash po ashtu në fillim është që policia dhe prokuroria janë duke hetuar gjitha aspektet e ngjarjes. Është përmendur edhe Bexhet Pacollin, këtë rastisht presidenti, megjithatë ende nuk ka një indicie ose nuk ka një konfirmim nga prokuroria ose policia që po hetohet edhe në atë drejtim. Megjithatë nuk do mend edhe nëse është duke u hetuar për faktin që Naim Murseli ishte bashkëpunëtor shumë i afërt me Bexhet Pacollin, ato se çka kanë dalë dhe si kanë dalë ose çka mbetet mbase për t'u konfirmu prej anës e institucioneve dhe për mos me shku deri në atë pikë, për shkak që e dim se për gjatë kësaj kohë prej 29 nëntorit ka spekulime të ndryshme rreth motiveve, pagesave të ndryshme, do të të dini edhe jo që është folur edhe për sigurimin jetësor nga ana e Suedisë që do e merrte në këtë rast bashkëshortin në rast se Liridona vrite jo se vdeste. Pra ka pasur spekulime gjatë gjithë kësaj kohë, megjithatë ju mbetet institucioneve
po ka emra të tillë, do të si ish presidenti që përmendet në këtë rast, po po besoj dhe shpresojmë normalisht që prokuroria do të vazhdoj me hetimet e tyre për të zbardhur të gjithë çështjen. Ka persona që e bëjnë në një farë forme përgjegjës vegjet pasollim, persona që thonë se janë të afërt ose që kanë informacione për të dyja palet, me gjitha deri më tani nuk kemi mundur të marrim një konfirmim qoftë nga institucionet ose edhe nga dikush tjetër që është i afërt se një gjë e tillë ekziston. Ajo që ka mund të themi është se Begjet Pacolli thotë se në një intervistë që e ka dhënë për një televizion në Kosovë, thotë që pasi ka dëgjuar për rastin, do thotë me 29 nëntor, kur mendohej që veç se Liridona është vrarë në një grabitje, Begjet Pacolli tregon që e ka thirrë në Imurselin në telefon për të parë se si është zhvilluar ngjarjen ose për të dhënë ngushëllime. Megjithatë, të dytë kanë qenë bashkëpunëtor të afërt dhe është normale, ndërkohë ka pasur reagime po ashtu prej Begjet Pacollit, pikërisht për këto aludimet e përfshirjes së tij në këtë rast ose pagesave të ndryshme, duke thënë që disa njerëz me qëllim po e inskenojnë një gjë të tillë dhe po implikojnë atë në këtë ngjarje. Pra qëndrimi i tij është që ai nuk ka fare të bëjë me këtë ngjarje. Jo, thjesht njerëzit po përfitojnë nga kjo gjë për ta përfshirë. Po, sipas tij kështu është, sepse nuk është i përfshirë. Ai madje thotë që do qëndroj afër familjes së Liridonës deri në këtë pikë. Kjo është ajo se çka thuhet prej anës së Begjet Pacollit, por edhe prej anës tjetër. Po sa i takon marrëdhënies midis dy familjeve, Murseli dhe Ademaj, çfarë po ndodh konkretisht? Sepse kemi dëgjuar edhe që mund të jenë në gjakë deklarata të tilla. Jo, që nuk janë në gjak, që nuk kanë shkuar nga ana e kanunit, e konfirmon edhe një reagim i mbrëmshëm i Leonard Ademajt, vllau të Liridonës, i cili realisht është një reagim për diçka tjetër, po e që e rikonfirmon se nuk kanë shkuar përmes kanunit për të zgjidhur çështjen. Ja kanë besuar drejtësisë çështjen. Po, ja kanë besuar drejtësisë çështjen drejtësisë, aje ka bërë një reagim në rrjetet sociale duke kërkuar që gjithë personat që kanë informacione për vrasjen e Liridonës e që po ju drejtohen familjes të drejtohen tek organet e rendit, me që atyre ua kanë besuar gjithë këtë. Pa, kjo është interesant, sepse po lexoja, edhe unë po lexoja pikërisht deklaratën e vllajt të Liridonës që thotë interesi i familjes son dhe interesi i përgjithshëm është që hetimet të mos dëmtohen nga askush. Faleminderit gjithëve për mbështetjen. Pra, ai kërkon që çështja të marrë drejtim. Drejtësia të bëjë punën e vet. Gjykat dhe doja të pyesja Leonida, se çfarë këto spekulime janë hedhur, emrat të rëndësishëm siç e tham, si zoti Pacolli dhe të tjerë luajnë edhe, por ç'a mendon opinioni publik në Kosovë rreth kësaj ngjarje? Çfarë mendojnë ata, sepse motivet mbeten ende mistere, te motivet qëndron shumë çka. Po ku anojmë më shumë se pse u desh që të vritej kjo grua e re në lulet moshës? Ç'a mendojnë populli në Kosovë rreth kësaj? Realisht kjo është e pazakont në Kosovë, nëse mund të them, është e para që një grua vritet me porosit. Tashmë e kemi të qartë që Naj Murseli, si që ka pranuar, ndonë se e ka muruar pastaj, është me porosit, është e pazakont. Ishte e pazakont edhe fakti që në Kosovë të vrite një grua gjatë një grabitjes një veture. Ka shkaktuar shumë reagim, shumë kanë zitur shumë reagim të ashpër, për në këtë rast i kemi parë edhe protestat, është për të ardhur keq sipas qytetarëve në Kosovë që një gjë e tillë ndodh pikërisht një nëne kaq të re. Leonita, dhe diçka të fundit, ndjes, se jemi në limitet të kohës. Me fëmijët çfarë po ndodh? Thuhet që po janë transferuar drejt Suedisë, është e vërtetë? Po, do thotë, ndonë se nuk është ende e konfirmuar, me gjithat kemi mësuar që fëmijët gjatë së shtunës kanë udhëtuar për në Suedi dhe janë marrë nën kujdesjen e shtetit të Suedis, ashtu si që ishte paralajmëruar. Me gjithat, ende nuk ka një konfirmim zyrtar sa i përket kësaj çështje, me gjithat mësuar se ata kanë shkuar atje. Po të atin e kanë takuar, Naimin? Naime është në paraburgim, nuk besoj që do të ta kenë takuar ose
për të bërë kërkesë për të atakuar të njëjtin në këtë pikë të paktën mendojon, ndërkohë me familjen e Liridonës, saqsa kanë treguar të njëjtët, nuk ka pasur një takim ende me ta, me që të shtunën nëse veç kanë uftuar për në Suedis, besoj që edhe do të kem para disa dede, po ashtu kanë qarkulluar disa fotografi të gjyshit të tyre, të babajt Naim Murselit, këtë dalë me fëmijët, me gjithat kryesisht kanë qëndruar me familjen e Naim Murselit gjatë kësaj kohë. Mirë, një personazh, një gjë tjetër në fund që unë vura re ishte që ai kishte shumë foto me shumë personazhe të njohur. Naim Murseli ishte një person që kishte dëshirë që të njihte personazhe dhe kjo ndoshta ka bërë edhe pasaj që spekulimet të vinë nga drejtime nga më të ndryshmet, sigurisht një sekret që ajo i kishte mësuar që do të janë nxirrte dhe kjo ishte arsyeja etj. Por kjo mbeten gjithmonë në kuadër të spekulimeve apo jo, Leonida? Pa tjetër, deri në këtë pikë mbetën spekulime, do të sikur ishte edhe rasti i çështjes sigurimit jetësor që do e merrni në rast se si që përfal disa mijëra euro, qindra mijëra euro që do i merrte, megjithatë as kjo pistë e hetimi duket se nuk po qëndron në këtë pikë, ndërkohë që tashmë flitet për disa sekrete që mund të ketë pasur. Padyshim ekziston edhe kjo çështje dhe besoj që do duaj të hetoj deri në këtë pikë, sepse siç e thash është e pazakontë që në Kosovë të ndodh një gjë e tillë ose qoftë edhe në Shqipëri në këtë rast të vritet një grua për një gjë të tillë dhe në atë mënyrë para syve të fëmijëve të saj. Do duhet të ishte diçka më e madhe, do duhet të ishte më shumë se sigurime. Çdo arsye në këtë rast është thjesht një justifikim për të marrë jetën një nënë të re. Qartë, qartë. E kuptoj shumë mirë se çfarë thua. Ajo, por megjithatë motivet duhet të kenë qenë goxha të forta, ndoshta. Siç e thatë edhe ajo mund të duket si arsye tim, por gjithsesi në këtë pikë ku jemi në këtë rrethana dhe në këtë situatë është pak e pashpjegueshme ose nuk mund të rrumbullaksosh se çfarë sakt mund të ketë ndodhur me të gjitha spekulimet që po qarkullojnë, me të gjitha motivet e mundshme, me të gjithë personat të përfshirë këto, qoftë nga disa persona që nuk janë as pak të rëndësishëm, qoftë ata deri te ish president që patjetër. Leonida, shumë faleminderit për ndërhyrjen sot drejt për drejt nga Prishtina, pra në lidhje Skype është kolegja jon Leonida Baramaj, që na ndihmon që të kuptojmë më mirë për këtë çështje.